Mbra për gjithë shikues të televizit Dugagjini, po takom si çdo të dielën që jam nuk ka nevojë për prezantim. I ftuari sot është një nga ata artistët me atë madhe në fakt industrisë muzikës shqipe për dekada me radhë i ka dhënë kësaj industrie projekte shumë sukses me pelat muzikës, por edhe produksione të mëdha. Nëse këngëtarët arrin me pas një këngë prej tij, e ruan ata me gjelozi më të madh dhe çmim më të rëndësishëm karrierën e tyre, kanë kënaqësinë sot që kem të stua në kujem nuk ka nevoj për prezentim, një artist ligës par, i pa konkurent, Pjoren Bosniako. Mirë se edhe të Pjoren. Falem derit shumë për këtë prezentim, Artan e vlerësoj shumë. Unë po beso që është i pak të realisht. Falem derit shumë, knatësi që jam sonte me ju, knatësi që jam edhe me publikun e televizionit Dugagjini, po shpesoj që kemi me shpalos diçka që ndoshta s'kan ndi për mu sonte. Në rëpimin tëmë, për du me kalu në është në disa stacionet jetës, me u thunë kohë fillimisht, me u thunë është shumë dekada më rapa, të një dashuri që fryti sa jeni edhe ju, për du me folë fillimisht, është një kronologjike, nisim për prindve tonë pak, me qenë që është njësja dhe jetës së Pjoren Bosniakut. Herojt e partë jetës për besaj. Absolutisht, faleminderit për këto foto, në foto janë prindë mi, dhe normalisht është baba imi me gitarë, i cili muzikën e ka desht, në fakt e ka desht prej ardhen prej Gjakovës, normalisht nuk ka si me qenë ndryshe, kër je në Gjakov, i lindun, gjithsesi kemi qenë një formë ose formë tjetër, i lidhun me muzikë. Printemi, si çdo print, nuk besoj që dikush mundet me thonë, o, prit se printemi nuk kanë qenë të mirë, me të vërtet, kam kujtime të jashtëzakonshme, edhe pse baba i mendjeri ka ndru jetë shumë i ri. Unë kom qenë moshën 17 vjeqare, kur a i ka ndru jetë. Dhe më ndej pjesën tjetër tjetër se ku më kalu me nanën, me thonë, cila ka jetu deri në vitin 2019, ku edhe aja më ndej ka ndru jetë. Si se cili prind, po si do masë në atë periudhë, po flasë fjallë ashtë, kur kom lindu në 17-ën, sakrificat kanë qenë shumë atë mdhaja, ju në mundu me forcat e tyne, me gjdo sen që kanë pas mundësi, me në shkullu, me pas një jetë matë mirë, një mundësi matë mirë, dhe normalisht baba im ka migru, ka ardhë prej Gjakovës, ka ardhë në Prishtinë. Tu me ndu që do të kemi me pas një mundësi matë mirë nesër. Edhe normalisht që ajo është shpërbly, ajo vendimi ti, pa diskutim, më vjen keq që s'ka pas mundësi ajo me shiju edhe me pa me një moment kur ne i kemi marë kante dhe kemi fillu jetën tonë. Po, kjo është jeta. E përmendën që kanë ndru jetë shumë i ri. Dhe është, a është këtë kjo një pengë, se përmë duke të përstetje e fëmi, kur prindë i vdesë në moshë shumë të rej, a rritit e ti, që nuk kam rrinë, është a prindë i me po, është një pengë më i madhë, është a jetës. Është pengë, me të vërtetë, sepse pra po thomë, kur shumica prindëve besoj që sakrifikojnë shumë për fëmijët e vet. Dhe me një moment, njeriu mrin me një pikë që me të vërtet ki dëshirë që edhe print me shiju, edhe si print, po edhe fëmijët kanë dëshirë me shiju atë moment kur fëmijët e marrin veten, krijojnë nashta familjet e tyre, jetën e tyre, dhe normalisht nuk ka kënaqësi më të madhe se me pas mundësi me shiju atë. Për fat keq, pra po thëmë, baba im nuk ka arrit me shiju, mirë po nana ka qenë nanën tjetër, ajo ka arrit me pa një pjesë të madhe të çdo sen suksesit jetës që çdo sen ka hecë, dhe po në fund ditës prapo thëmë, kjo është jeta, është normale, dikush ma herë, dikush ma vonë, por gjithësësi që ka është me rëndësi, është me imburë ata prindë, ata me qenë me imburë, gjallë, vdekun, së është me rëndësi, po me qenë krenare dhe me rujtë atë traditë dhe me rujtë emrin e familjes pa diskutim. Përmendë që ke shumë kujtime me prindë, edhe në mesin aty një kujtime në të nësirtarën e memorjes, disa janë aty në rendin e parë që nuk jaron asë një henë është ta. Cilë është ata i kujtimi i parë, kur në është ta përmendën prindë, ose ishen një fotografi që kujtimi i parë që të delë në është ta pe këti sirtarit memorjes që... Po në sensë që përshemë me babën të ndjerin, ka që shumë interesantë, unë këmë fillu me harmonikë, pisharmonikë, në moshën, kërë këmë qenë dikon 6 vjeç,
edhe harmonika është blej në fakt për motrën, nuk është blej për mua. Edhe mandej unë ku marr harmonikën edhe kum fillu, në fillim u ka duk interesant ajo pjesa basit, se më do kësi anije, edhe mandej ja kum nis me lujt. Edhe baba më theke gjithmonë, a jetu i hongër notat, diçka s'është ka funksionon këtjo dora djathë mirë, të që shmonë pe ha notën shumë mirë, po lujt, dhe ke e, s'jetu, jetu i hongër disa nota, nuk janë ato notat e duhuna. Edhe çka ka ndodhë është që shumicën e kohës kemi bo muzikë në familje, do me thonë kemi këndu, kemi bo qef, edhe ato kanë qenë fillet e para, nështë edhe kur unë njëmë njëftu edhe me repertor të muzikës, të zhanreve të ndryshme, qoftë muzikë e ledhë, qoftë populore, me të vërtet, nga im ka ndihmu shumë, aja më ndihmu me unë njëftu me atë repertor, me ndijat knatësin e muzikës si fmi. Edhe kemi pas në familje, kemi pas, pa diskutime, kemi pas një ngrëtësi shumë të madhe, edhe me vllanë, edhe me dy motrat e mija, si kur kemi qenë të ri ose fmi. Kur flasim për atë periudhë, muzika nuk e që ka qenë shumë prezente në familjet e krejtë shqiptarëve, realisht që mund me qenë sot, ose se për shkak të ka qenë atë periudhë tjetër. Po te ju duket që injektimin e kemi pas për prindve në fakt muzikës. Po, diqysh është ideja që, pra po thëmë, ideja ka qenë që ne kemi prej ardhjen e Gjakovës, edhe kur je nga e qytet, automatikisht Gjakova është e njoftën për atë pjesë të kulturës muzikore, traditës muzikore. Edhe normalisht që deshtes deshte jemi njoftu, jom njoftu me atë lojtë të muzikës ose me atë energji që e kanë pas ata njerës. A ka qenë problem në atë kohë, nuk kanë besu shumë njerës në muzikë si profesion, do me thonë, me të shiku profesionist në muzikë, ka qenë e pa kuptimt. Edhe prindë e mi kanë thonë, okej, super muzika, po hajtë bënë nëjësen me jetën tonë, sepse s'ka qenë diçka që nashta e kime ndu si fmi, si profesion. Po më ndeme një moment të jetës rrugës, normalisht që ju në mundu me më dihmu dhe me më shtyjë sa kanë pas mundësi që ju në e thjesht me umarë me muzikë edhe me vazhdu me muzikë. Për te nështë ta muzikës, familia jote për pesoj ka pas edhe momente tjera. Se përdu mundar pikrës të familia jote të kjoj marrë nështë ta i Florendi kërka qëtë shumë i vogël. Unë alo, kom këtë foto edhe në Instagram e kom, në fakt. Një prej soj moshe, dikun të kumë qenë, mos ga bufësha 5-6 vjeqarë. Kjo foto është e bone në shtëpin ku kom lindë në Gjakovën, në fakt. Edhe janë kujtime, normalisht sa ku mujtë me bo kujtime në atë periudhë, janë tjerëzakonshme, kanë betë kujtime shumë të mdo, shumë të forta, shumë, pra po thëmë, ndoshta në atë kohë dhe familia ka qenë ma ofërt, ka qenë dashnia rreth familjes, ka qenë ma sinqert, komunikimi ka qenë ma sinqert, po më ne dëshira ka qenë për me mëri, mirë po, nuk ka pas rrjetet sociale, nuk ka pas sendet të cilat sot njerës e marri një farë influenca, apo një ku ta di une dhe mendojnë që jeta është shumë e bukure, ku ta di une, po në realitet, për shembull në këtë moshë ose në këto vite, jeta ka qenë e lumtur me një copë bukë, me një dashni familjes, prindve, me njerës, me shokët, për rreth që i ki pas, ku kemi dalë, ku kemi lujt me top, kemi lujt me shka po dihune, me një bicikletë, jemi knaqë kretë lagja. Sëse kemi pas e cili mundësin me bleni top, ose me bleni bicikletë, ose shka po dihune. Dhe më thonë, ideja ka qenë grotësia shumë ma madhe, komunikimi ma i madhe, njëjtë edhe në familje. Nuk është kjo punë nostalgji, ose me mendu se cili me ndonë, a, jo, ko ka qenë ma mirë, po është me të vërtet realitet, në kuptimin se si rritet sot një fëmijë cili rritet shumicën e kohës me një iPad, edhe komunikimi mungon, edhe koha për fëmijë mungon, të njën shumë atë zanën, të njën me obligime ma të mdoja, deri sa unë e po flasë për një kohë kur në kemi bo dhe muzikën shpe, si familje, kemi kënu, kemi angër, kemi bo qef, që rol e gjenë në ditë sotet një sen të tijë. Për flasim për atë periudhë në është ku nuk janë qenë këto mundësit që janë sot, por edhe muzika si profesion nuk u ka profesion i andrave të asoj kohë, sepse edhe nëse ka qenë dëshira ose andra me e madhe, mundësit e realizimit sojnë, edhe pas përfitimit për sojnë. Për atë periudhë nuk janë qenë është që janë sot në më tonë profitabile. A ka qenë muzika
zgjedhja jote e parë ta qesh mini apo ka pas ëndra tjera Florentin është se parë pi muzikës atko me mendus ke mund të bëj atë pi gazetarit deri vonë ke mund të bëj parë nëse e ke me nuk kështu me mbi etu edhe aty është ata një ndryshim shumë i madh për shembull në atë kohë muzikën po flas muzikën e kundesht nuk e ku mendu kur muzikën si profesion kuptimin e material muzikën e ku mendu edhe ende sot e kësaj dite unë e mendoj si diçka shpirtënore diçka që unë nuk mundem me u largu prej saj unë mendoj që pagesën cilën e marr për punën cilën e bëj e marr për kohën cilën mundohem me bëu një punë koha më shpërblehet mirë po Ajo është edhe punë e autorsisë, çdo sen tjetër, për atë arsye edhe ekziston e drejta autorit e kutadiune, sepse nuk mundesh ti me vlerësu një punë muzikore, sa ka vlerë një këngë, ose sa ka vlerë një punë artistike. Ajo nuk mundet me u përcaktu me një vlerë monetare. Dhe me thonë njëri, në qofse me të vërtet je artist, duhesh me desht muzikën, duhesh me pas muzikën mrenda. Ma ndej, pjesa financiare është diçka që ti shpërblesh apo paguash për kohën cilën ti shfrizon si çdo profesion tjetër ose shërbim tjetër cilin e jep në jetë. Tash do me shkum një kronologjike, po punojnë a pikrit e kjo që e përmende. Duhet me dart, artista duhet me dart punën e vetë. A dojnë të na artistat e 2024-tës punën e vetë? Dhe s'po pjasë nërta për vitet mare që për ime kam bo muzikë, nërta për ti përfitimeve, pa përfitime, i dina nërta shumë herë edhe turnet edhe që ka kam përjetu për vishë për me bo një kong, ose me për marë pjesë festival. Sot është tjetër e thonë, po me qenë se është rëthonë tjetër, duke që dash njerëz be. Pak të në syrin ton, tash nuk e din syrin. Po, pra për fat mirë ka, ende ka gjallë artista që me të vërtet njerëz cilë të dojnë muzikën, po është edhe një pjesë e njerëzve cilë të janë në tregun muzikor, të cilë ma shumë e shofin pjesën materiale se që e shofin pjesën muzikore. Mirë po mendoj që publiko automatikisht e vren, ajo vrehet, në që fëse dikush me të vërtet e ka atë dashnin edhe janë njësë prej muzikës gjithë sen, sepse gjithë sen, që ose merësh me muzikë, duhet me fillu prej muzikës. Mandej, normalisht, në ditë sotit se koha shkon, e bullon, në senet kanë ndryshu, duhet me qeni mirë në pamjen, duke, që shëthu, rrete sociale, në gjithë aspekt, nuk vlenë më veç, okej, jam i mirë në muzikë, duhet shumë sendet tjera me i pas që me qenë para publikut interesant, apo me desht publiku. Mirë për gjithë sen fillon prej muzikës, më ndë e janë këto pjesë tjera, nuk mundet me qenë mrapsht, e të ne ka njëherë po ndruhet ai roli, po vjen kjo pjesa e fundit e para, e muzika po letë, oke, duna me e bo dhe një kongë. Do me zonë, me ndonë qysh me arrit me muzikë, po fillimisht është me rëndësi Instagrami, Facebooku, klipi, kjo, ajo, edhe në fundë, prit ta bojmë edhe i kongë. Adhe, do me zonë, është kretë mrapsht. Ishdesht me qenë pavarësisht kësaj pjese që absolutisht pajtona që kjo pjesë duhet me egzistu edhe është e domosdoshme në ditë sotit që me i pas kretë këto atribute tjera cilat i përmende, po çdo sen fillon prej muzikës në fund ditës. Po këthemi prap të ju të pjesë në ashtaj muzikës e përmende që në fakt prej kësaj moshë në ashtaj muzika është dhe gjurë shpinë vëshnjaku, po ti më pas më shumë i ri u hodha dhe vetë në qëarin e muzikës, Po fillimit ato notimi jëtë në këto qëra nuk ka qenë si kompozitor, por si pjesë e një bendim muzikor në ashtë. Keni njësër me këtë bend edhe zedhe a parë nuk ka qenë mu po kompozitor. Jo, po më ndoj, pra po flasim me një kohë, me një moment ku praktikisht ju më rritë me muzikë, ju më rritë me atë dashnin për muzikë, nuk ka qenë në kohën time, nuk ka qenë o pritë se duna me jetu prej muzikës, për mu ka qenë qysh me bo muzikë, 24 orë, 7 ditë e një avë. Qaja ka qenë parsore? Do me thonë, se cila formë, a ka qenë band, a grupa nuk e kumë shikuna atë pjesë, o pritë se une duna me mri dikun kuptimin jetësor, që duna nështa mi bo një familje, duna me fitu, mi bleni kjerë, mi bleni banes, jo, për mu ka qenë me rëndësi me bo muzikë. Edhe normalisht ku fillu shumë herët, në fillim ku më qenë qendrët pionerve, ka qenë, është qujtë qendra pionerve tek palati i rinis, ku më qenë dykun 8 vjeqarë, kur ju më shku, aty ja ku më njësë, ku më hinë e grupin asaj, ku më qenë pjese e grupeve tjera, ku më qenë një ko të nejtë në palati në rinis, ka qenë edhe Bajram Curi, ku më punu dhe me ta ku më bo muzikë, ku më bo muzikë, shka da që ka pasë rrët muzikës ju më shku, se më ka interesu,
Mandej, në shkollë mesme kanë fillu bendet e para, rock bendet e para, dhe kanë qenë në trendin atë kohë, po flas të dhjetat. Edhe bendin e parë ka pas emrin Atom 5, bendi parë është, kom qenë me Bibi Poqin, në fakt, ai ka qenë interpret. Nuk kemi pas në inqizim me atë band, mirë po ai ka qenë bendi parë. Bendi, mandej, i parë që kemi inqizu me to, ka qenë grupi Horizonti, ku vokalisti kemi pas Dugagjin Lipën, edhe bendi ka qenë me Flamurin, Dritonin, Urimin, me Mentorin. Të më tonë kemi qenë njërë shëshni që kemi qenë në shkollë. Po një sen që ka qenë shumë interesant atjere në shkollën e mesme, Sami Frashëri ka pas e emër tjetër në atë ko, kanë qenë 2-3 grupe aktive që kanë inqizu në Radio Prishtinë. Është shumë interesant, për shembull, për një shkollë të mesme, kemi pas 2-3 grupe të cilat kanë qenë aktive. Po një prej tyre ka qenë Horizonti, inqizimin e parë kemi bën 86-ën këngën Dika Larg në Radio Prishtinë në asaj kohe. Edhe ajo këngë është dëgju mandej jashtëzakonisht është dëgju shumë. Okay. Për me 86 është bërë konga, pas e vitet e 90 keni pas ato turnet në për diaspor si pjesë një formacioni muzikor. Qëfar kujtë të pigarjerisë asaj kohë, më është ato turnet që janë bërë në diaspor? Po turnet kanë qenë... Koncertet e asaj kohë. Koncertet në atë kohë kanë qenë të jashtëzakonshme, për shembull, kemi pas turne të ndryshme, në atë kohë ka qenë në trend, në kulmin e karierës, ka qenë Adelina Ismaili, e kemi pas Adelinën, ka qenë Sabria, Sinani, shumë artista prej Kosovës. Në ashtë anaj moment interesant, o kemi pas atyre Vike Indiri, Fitim Domi, Mijaram, qënë lajqe, ekip shumë e madhe, po në atë kohë dhe për shemull, një prej turneve, kom ju më njoftu edhe me Ardit Gjebren, ka qenë me neve, me Shpëtim Saraqin jemi taku, edhe pse kemi komuniku ma heret, po jemi taku në turne në Gjermani praktikisht. Edhe Mandena ka mbeta e shëshni sa dhe ma shumë se 30 vite. Ka qenë shumë interesant, sepse në atë kohë jemi shku me autobus prej një qytetit në qytet tjetër. Edhe një sen që e minor man, do me thonë me përmend, zdi ndoshta e ka përmend, Mihria dikun me Naimin, e kanë pas djalin në dvogël, e kanë pas disa mujsh, edhe kanë marrë me veti për me shku në turne, s'ka pas mundësi tjetër. Edhe na kretë autobuzi, u deshke me shujt, sepse ai po flenë. Një kishim thmi në autobuz, do me thonë, u deshke me pas kujdes për zhure me për çdo sen tjetër. Do me thonë, kanë qenë kohë të jashtëzakonshme, mirë po në anën tjetër kanë qenë bashkoncerte, kanë qenë koncerte ku kanë anë njerës me familje, i kanë shiju ato koncerte me vite tona, kanë me të kujtime të jashtëzakonshme, dikun një në për YouTube të shpërndame ato koncerte, po ku me të vërtet sa do e fështirë në një në nënë Kosovë për shkak represionit edhe çdo sen që e kemi pas, po në anën tjetër kanë qenë kohë të mira, sepse kemi shiju ato momente çfarë do që kanë qenë në për botë. Pak vite ma vonë nërta pasin e turneve edhe angazhimit të muzikë si pjesë e bërë këto, vendohë se me lënë Kosovën, mu shpëngu drejtë Amerikës. Po. Edhe një vend që përsoj e vend i andrave i mundësive për se cilje, përshka i dim krejtë dhe më dhëmë për Amerika dhe është andrë se cilje me shku me vizitu, i lejmo me shku me punu atje ose mu zhvillu atje. Cëtë kanë qenë mundësit e Florent Boshnjakut kërë flasin për ko në Amerikë? Po, me të regu drejtën në herën e parë në Amerikë, në shku në 93-ën. Dhe kemi qenë me grupin Besnikët. Dhe herën e parë, kërë kom qenë në Amerika, më kalon shije tjarë zakon shmet mirë. Edhe ju më këthy për shumë arsy, mirë po në zemër, zemëra ka metë me Amerikën. Edhe më ndej, në fund në dhejtave ku migru, dhe me thonë në Amerikë, Amerika më ka dhonë shumë mundësi, tepër mundësi, të jashtë zakonshme, dhe jam shumë falemnderues për ato mundësi e çdo sen tjetër, edhe jam falemnderues ndaj Zotit, ndaj familjes, ndaj çdo sen që ato mundësi unë dhonë. Po edhe ndaj shoqënisë dhe shumë njerëzve të cilët më kanë përkrahë gjatë atij fillimi që e kom pas në Amerikë, sidomos ai komunitet e shqiptarë amerikan që është atje. Normalisht që ajo periudhë ka qenë shumë e mirë, e zorshme në kuptimin e vetë, sepse u desht me fillu jetën prapë prej fillimit, jo me dëshirë, jo me një komoditet si sot që mundet me shku dikush me migru, ka qenë ko jashtëzakonisht e fështirë, mirë po për mu në kuptimin asaj, jeta më ka sprëvu dhe ma heret me fillu, kështu që nuk ka qenë e zorshme me fillu jetën edhe njëherë
në Amerikë. Ka qenë vite super të mira, unë kur nuk e më shkut për Amerikës, unë ende jam i lidhëm në Amerikë, ende shkaj, jam i lumtën që jam pjesë ati komuniteti shqiptare amerikanë, edhe shtu që ende rejnë gjej vetën pjesë asaj, e të ati komuniteti. Mor ato që ka deshte për Amerikës, edhe vendosë më rikëthy në Kosovë. Absolutisht. Pra arti shqiptare është një zgjedhje shumë e mirë kjo rikëthim, se e dim nga shumë mirë vlerat që ja ki prunë është arti shqiptare, me shumë organizime, po edhe me muzike e krejtë. Po për ju për që kanë kjo rikëthim? Rikëthimi ka qenë, ta quj i natërshëm, ka qenë me një moment ku ju mftu prej miku tim e Rol Belegut për me qenë pjese Show Festit atere, është majtë festivali muzikor Show Fest. Ju më këthy, më ndej prapë ju më këthy në Amerikë, më ndej ju më këthy në Video Fest si drejtar artistik për disa vite. Më ndej ku më hapë studio në këtu në fillim në 2005, kur është hapë studio. E re, normalisht, ka qenë interesant, ka pas jarëzakonisht punë interesante, ku më punu jarëzakonisht shumë. Ka qenë një energji e mirë mas luftës e në kuptimi që njerët kanë deshtë me të vërtet me mridikon, ka qenë fillimet edhe të mediumeve, edhe në gjarjeve të ndryshmet cilat ka ndodhë në Kosovë. Dhe me tonë, përgjësi ka qenë një energji shumë pozitive, e jarë zakonshme, edhe ka pas shumë artistrime cilë kumë punu në atë ko, cilë të mandej kanë bohemën, cilë të publiku të ashinjef, dhe normalisht që edhe për mu ka qenë ko të për e mirë edhe interesante, dhe normalisht ka qenë vazhdimësi asaj që e kumë fillu shumë maheret. Po stacionohemi te karriera, edhe fol për karrierën, unë e di që na vjen një cikël rrëfimesh, fakt flem për shnjë kohë se nuk mundemi i përmbledh, po po mendojmë pika të shkurtra në atë pjesë e karrierës. Fillimisht kur e bëna atë introduksionin, fillim prezantime, ta që nëse një këngëtar ka një këngë të Florent Bashnjakut për të çmimin më i madh, sepse Florent Bashnjaku nuk bën kret me çdo që është tin, po më di që nuk është kriter për juve, po cili është ata me çka i filtrojnë, kujt mi bën një kongë, ose cila kongë i plen të dikujna, cila që shëta e përzgjedhja, për Florent Bashnjaku e bën një kongë. Ta shpo ma suksesi, nëse është edhe ma i suksesme, nëse nuk i plen një kongë, rejdi sa ja, kjo është bindja, kjo është edhe qysh e shohem. Po, adi qysh, po më nëjë, Emira ka qenë që një sen që e thamë, mundohën edhe artistave, mi ju spjegu një sen, që Emira është që me shumë njerës tri, jo me artistat cilë janë veç në trek, që kanë nëmen, që publiku i një, është një fakti cili me gjithmonë sukses këmë pas shumë të madhe dhe me artistat ri, sepse gjithmonë ka qenë sfida që është me marë dikon cilin publiku nuk e një, e kini talent cilin e nëzirë edhe mandej njerës mundet me e pa dhe mundet me dalë diçka interesante. Pa diskutim edhe me njerës cilë janë e trek, cilë kanë nëmen, është knatësi, sepse ka shumë njerës talentume, ose ka pas shumë njerës talentume cilë këmë pas knatësi në fatin e që kemi bashkëpunu në materialet e ndryshme. Kriteri për me bo, pa diskutim, unë mundona me bo diçka që mbetet, jo diçka që konsumohet sot për sot. Kjo ju mundu shumë njetë me punu në diçka që mbetet, shumicën e rasteve, normalisht që kjo është tregu muzikor, ka dhe momente që dush me bo kompromise ose ku ta dijone, mirë po në shumicën e rasteve ju mundu me bo kangë të cilat kanë me mbete, kanë një jetë gjatësi matë madhe. Ose me qenë kangë të cilat me një moment vetë artisti mburët me atë kangë, nuk më shefet mas asaj kangë, ndoshta sot e 20 vjetë. Nuk është me nësi produksionit, qka do, po thelbi i kangës, aji artist me një vetën mirë dhe mas 20 viteve me atë kangë. Për mu, aji është sendi ma me nësi. Kur jemi të këto kangë, një prej kangëve që nështë ka qenë kogja e komentume, është Sus. I këtë në Shqipëris kualifiki ma të lartë në Eurovision me kangën Sus, por në mëjë menë kërë shpallë fitu se e kangë, kometet kanë qenë negative, qka është kjo kangë, në më të ka pas në ta shumë momente që nuk e kam përgjafu me dëgjimin e pa në shta publiku, se nuk është një kangë atë që të me vete me herën e pa. Pastaj, mdoje në Eurovision, i dhe Shqipëris kualifikimi ma të madhë, dëndin e 5. Për te i kësaj, në gjdo kompeticion dhe ma të mdajt në bodh, nëse do me ronë sy për talentin tënë për zgjidhe të Sus, që e ka këndu Rona një shlio. Qështë e dhe plerët për të që një kongë ka me qenë e madhë, që një kongë njështë ka me pas këtë efekt. Dhe ta, kërë e kemi dëgju për e të parkë, pjesa ma madhë këmë e që e qëka është kjo kongë. Po sot, cilëcohës një kongë ma të fëtira me këndu, edhe nëse do me këndu talentin tënë, duhesh me këndu Sus. E kemi dëgju gjitha për shumë njerëzve në botë që janë shqiptarë.
A diqysh ekziston një email kur e kum dërgu kongën në Shqipëri, kur ka shku në konkurs, do me thonë. Oshtë ta email edhe kum dërzuat email me kongë edhe email i shkruun, nështë ta është kongë, jo në kornizat e festivalit, kom ju duke që detshme, po kjo është konga, nuk ka kongë tjetër. Me këtë kongë kemi vendosë me ardhë si vjetë në festival. Edhe ende ma përmendin atë email. Do me thonë kum qenë i vedishëm, që nështë ashtë kongë ma që ditëshme, nëse cilin aspekt që ditëshme. Kongë ma ndryshet të cilin nuk e kindi, ndoshta në festival në RTS. Kjo ka qenë ideja. Po, gjithmonë, jo vetëm e në këtë rast, po, nëse cilin rast, unë mendoj që në qofse nuk e ki një veçanti, në kongë, si artist, qofse nuk e ki veçanti, nuk mund është me e bu ndryshimin, nuk mund është me ra në sy, sot është kohë tjetër, se njerës të në TikTok bojnë gjithfar budalakije me ranë sy, mirë po njëtë është edhe në muzikë, ti dush me bojnë diçka që është tepër e veçantë që thjesht njerës me dëgju. A kanë komentu, në fillim e kanë komentu për të keqë, pa diskutim e di, sepse komentet kanë qenë edhe negative edhe pozitive. Ka njerës që e kanë pëlqy shumë, ka njerës që nuk e kanë pëlqy në fillim. Po nuk do me thonë që në muzikë shia është ndryshme. Është super normale, dikuj me i pëlqy, dikuj mos me i pëlqy. Problemi është që nuk mund është me thonë është kange keqa apo kange mirë, e aty kena problem. Dhe me thonë, që pëse e thu, jo kjo kange zbon ose bon, aty kemi problem, dush me argumentu pëse bon ose zbon, në kuptimi profesional për e quj. A të pëlqen, a së pëlqen, aja është shumë relative, ka drejtë se cili me thonë, mu nuk e më pëlqen kjo pun, ose e më pëlqen kjo pun, është shumë normale, si në ushqim, si në veshje, si në dukje, si në qka do, njetë, do me thonë, mundet me të pëlqyë, ose mundet mos me të pëlqyë. Kështu që kjo ka qenë parimi, edhe aja nuk ka influencu në asni mënyrë, ti e din mrena, e ndin, kur e ndin i kongë. Për shemull, një ditë e kumë përmen kongën Moj Bjondin me Sytë e Zi. Është kongën e Gjatë Maculët, kompozimin e Gjatit, une e kumë orkestru kongën në original. Edhe në atë kohë nuk kemi pas as CD, as diqka e kumë qitë, prej studios e kumë qitë në kasetë. Edhe jom hype në kërë, e kumë dëgju kongën Moj Bjondin me Sytë e Zi, të shku prej studios, Gjevdës të shku në shpe. Kur kumë rinë shpe, se s'kemi pas celulare, e kumë thirë në Gjatin, e kumë thonë, në Gjatë Maculja, kjo kongë është super hit. I ke ku pedinti, të isha, po, kjo kongë ka mungu shumë. Edhe ashtu rezultaj. E ndinë, du me thonë, kur e kini material që është maj veçant ose ma ndryshe se materiali tjetër. Unë e kumë di, po edhe në atë rastin e kongës sus nuk ka qenë ideja me shku me fitu, me shka bu di, unë ideja ka qenë, okej, me bu një kongë që neve në ka pëlqy, ka që ka mjaftu. Suksesi ka ardhë natyrshëm, jam super i lumtur që ka ardhë ai sukses, mirë po pa diskutim, po thamë në gjitha punë që ju mundu me edhonë diçka që është ma veçantë. Suksesi nuk pëmë poshtë të akoma, në fakt, i sus, bardo me qenë të pesë që si vje performanta ma mirë shqiptarë dhe i tash, po... Unë nuk e kisha këshyre, arta e kisha këshyre në kuptimin, më prapo thamë, jam i lumtën që ajo e kalon shenjën e vetë, nuk është me rëndësi vendi, nuk është me rëndësi a është ma i mire, a ma i keqë, ma i dopti, kur e len një kongë një shenjë, edhe njerës ende e përdorin që tha, ajo për mu është vlerësim shumë ma i madhë ku njerës të këndojnë në përbot, e këndojnë në për vendet e ndryshme, e këndojnë në kompeticione, tash e këndojnë para 2-3 jave në një kompeticion në Shqipni. Dhe me thonë, mendoj, që ajo është sendi ma i vlefshëm që një artist e kërkan. A ka pas në e moment që ki pas frikë për një kongë me publiku? Në është ta ki besu brenda vetët që është unike, e ka këto, po në është ta publiku se kuptojnë qatë mënyrë? Këqyre, konga kur botë një kongë me një artist, unë mundona gjithmonë mjë thonë, kongën të e bënë për artistin, nuk e bënë për Florentin. Florentin e bënë kongën, po artisti është aji cili delë para publikut. Tash kur aji artist delë para publikut, ki artistat cilë e kanë atë aurën, e kanë atë karizmën të cilën din me nëzirë para publikut, qoftë edhe një kongë, qoftë nështë asështë konga ma e bukur, ose u ta dihune që ki bo njetë, ose po din me dhonë atë energji para publikut, edhe publiko e përqafon. Ose ka kongë cilën ti mendonë që e ki super kongë, po del artisti i cili nuk e ka atë energji, nuk e shpërfaq para publikut, edhe ajo kongë, nuk e merë vëmendje në duhun, ka dhe asë i raste.
prapë thom gjithmonë mundohna me dëgju një herë, dy herë, pesë herë, 10 herë, 50 herë, 100 herë para se me dalë ajo këngë. Nuk është ajo që bëhet tash edhe oprit, hajtë ta qesim një herë. Nuk mund të shkur me e ditë suksesin e këngës. Kushdo që thotë kjo këngë, unë e parë se thash për në gjatin që ti e ndin, kërkush nuk mundet me të garantu që kjo këngë ka mu dëgju, ka mu bohit, ajo është budalaki e dorës parë. Qëpse dikush thotë, e prisë se kjo këngë ka mu bo super hit. Nuk mundet kërkush me e ditë ku ka me shku ajo këngë. Ti mundesh me... din krejt, e, jo, ti mundesh me e ditë në kuptimin se sa ki punu në këngë, dhe me punu që me mri para publikut, kjo formulë funksionon edhe në botë, ta mundin me e qitë një material, janë kompanitë e mdhaja që i kanë zingjirë të ndryshëm për me publiku një kongë në formën më atë mirë, po kërkush nuk, ty, nuk ta garanton suksesin e një punës. Askush. Për pos kongëve pak, kombet shqiptar i kjetonë edhe shumë projekte tjera të mdhaja. Për mende në fillimisht kërë e këtu ki punu me Shofest, Videofest, por nuk kanë qenë vetmet, festivali i kongës në televizionin shqiptar, çdo koncert live që bëhet për artistave të mëdhenj nuk mundet të moralizu pa Florin Boshnjakun në Kosovë. Unë e di që nëse di këngëtar i madh është të bëni koncert recitaj, Florin thjesht i përfshijmë aty. Po sfumi edhe drejtori artistik i festivalit të këngës të parit fakt në televizion publik të Kosovës. Edhe një festival i tillë ka një rëndësi gjatë mohave të na, sidomos na që po pretendojmë për Eurovisionin si Kosovë. Cila është rëndësia e këtij festivali në optikën tonë kur është realizuar misionin që e ka brenda për brenda, se ne si shikuese shohim vetëm një festival. Absolutisht. Po e ka një mision brenda saj. Absolutisht, misioni pa diskutim fillimisht jam edhe i lumtur pavarësisht që kënga nuk ka shkuar në Eurosong. Un kum fol me vite që Kosova i nevojitet një festival formal të quj, ku njerës mundin me ardhë edhe me dalën, me një skenë, e cila është shumë fështirë me realizu një artistë në formën e vetë, sepse është skenë gigante, është numër i madhi njerësve të cilë punojnë, është infrastrukturë e jarë zakonshme e madhe, është shumë vështirë, dhe me thonë, një artist vetë, në formë vetë anake me bo një sen të tilë. Edhe kur ti a ofron një platformë të tilë, sidomos edhe ndoshta një artisti tri, po edhe një artisti i cili është në treg, është e jashtëzakonshme, edhe mendoj që ata njerëz duhen me shfrytëzu atë platformë. Mendoj, ajo është misioni kryesor. Pjesa tjetër është që kënga, me një moment, le të shpresojmë që viti që vjen ose viti tjetër, që kënga me shku në Eurosong, festivali ka pas suksesin e vetë në kuptimin, sidomos teknikë edhe të realizimit edhe muzikor. E kemi tregu që kemi mundësi me bo diçka dhe i kemi marrë komplimentet edhe prej IBU-s. Dhe tash mbetet si qashtje politike, mirë po mendoj që rruga është hapë, ka fillu, i dyti, i treti, me siguri, deri te i pesti, kur të mrim, atere veç mundemi me folë për diçka. Mirë po ne duemi mi anis, nuk kemi mujtë me folë, s'pujme tonë, okej, okay, dojmë shku në Eurosong, a ki naj festival ose naj platformë, jo se kemi po kur të bohet Eurosongu, e bojmë festivalin, jo, ti dush me qeni gatshëm. Dushmi qenë i gatshëm në se cilën formë, me e pas një platformë, me e pas një platformë serioze, edhe si televizion në publik, me e pas një platformë serioze, ku ju jep një mundësi tilë që në momentin që na vjen rasti për me e dërgu atë kongë në Eurosong, ne me qenë gatshëm, mos me në zona janë në gjumë, po me qenë gatshëm edhe normalisht me dërgu diçka që na përfaqëson neve kulturën tonë dhe veçantin tonë. Unë jam shumë i vogël, po një pi festivali më të mëdha në Kosovë ka qenë Akordet e Kosovës. Absolut, edhe kur u bë festivali në RTK, shumë të mëdhenë pse nuk ka vazhduar ashtë me Akordet e Kosovës, sepse është pjesë e traditës tonë. Absolutisht. Tash, si Florin Boshnjaku, a ka qenë ashtë zgjedhja më e mirë me fillues me një festival të ri, si edicioni i parë me festivalin e këngës, apo është dashur me vazhdu me atë pjesën e traditës, ndoshta të Akordeve të Kosovës? Absolutisht, unë e kam thonë mas festivalit, po e cek edhe në jashtë sonte, në asnjë mënyrë nuk është diçka e re, ajo është vazhdim i traditës muzikore. A ka emnin Akordet e Kosovës, a ka emnin Festivali Kongës, a çka do qysh e ka emnin, muzika nuk ka fillu prej festivalit partë në radiotelevizionin në Kosovës. Krimtaria muzikore ka fillu shumë ma herët në Kosovë, ka fillu me shumë njerëz cilët edhe festivali kur fillon, ju falemderohet të gjithë aty në njerëzve cilë kanë kontribu në krimtarin muzikore në këtë vend, ashtu edhe fillon në ekran festivali. Gjithë kemi qenë të vedishëm për atë punë, nuk është që dikush e ka mendu ndryshe. Arsyeja pse është emërtu ose nuk është emërtu Akordet e Kosovës
Fillimisht, radio-televizioni i publik i Kosovës nuk është trashëgues ligjor direkt i radio-televizionit Prishtinës. Më thonë, ajo është sen ligjor i cili ende janë të diskutu, të regulu, dhe më thonë, janë marë forma ligjore se qka trashëgohet, qka nuk trashëgohet, objekti punëtort, emri i emisioneve ose çdo sen tjetër. Dhe më thonë, ajo nuk është trashëgimin, kuptimin formal, ligjor. Kështu që nuk ka mujtë diçka me u bo, pa u bo një marveshje para prake. Nuk mund është të veç me marrë një emën, ose diçka të një emisioni, ose të një ngjarje, ose diçka kur RTP-ja ka qenë një institucion tjetër. RTP-ja është institucion tjetër. Po në asnjë mënyrë nuk është mendu që kjo ka qenë diçka e re. Edhe jam shumë kundër qofse dikush e thot tjetër. Unë mendoj që jo mendoj, po është realitet që nuk ka fillu prej tash edhe nuk fillon muzika prej individit, prej Florinit Veçin. Ne kemi traditë jashtëzakonshme të njerëzve të cilët kanë kontribuar dhe normalisht është zë rastin edhe një herë me i falënderuar ata njerëz sepse ajo punë që njerëzit e kanë bërë me dekada përpara, kemi mri me pas një sukses ose një punë me pas një orkestër, një diçka me kriju një festival të ri, me dhonë edhe na diçka më shumë që nesër edhe bota me e pa. Na kemi dëshmu, i kemi edhe dy artistet që janë me super famë botnore, vinë prej këti vene, nuk kanë ardhë ato prej dika tjetër. Janë bashkë prej Prishtinës, e ato nuk kanë prikë prej qelit, në me thonë diçka, po thjeshtë kanë qenë prej këti vene, është diçka që edhe ato i ka influencu, janë rritë ose prindë të tënë janë rritë në këtë vend, edhe i kanë influencu me mendu ashtu ose me kriju diçka që nesër me pas një sukses. Më ramë ku bisedu me një shoqe time nga Amerika, e cila është profesoresh në muzikë amerikane, e cila më tha, kretën regull pjesa muzikore Dua Lipës dhe Rita Orës. Po qysh është e munden edhe pjesa e kjo e dukjes, e fashion, e kretë me pas diçka qaqë të veçantë. Adhen që vinë prej Kosovës, prej një familje që ka jetu në Kosovë dhe me pas një shije ashtë të tilë të veçantë për te muzikës. Dhe me tonë, kjo nga bënë veçantinë, mendoj që kjo nuk ka ardhë në këtë moment, është me generata cilë kanë punu dhe i mundu për me pas nga këtë knatësi, liri, edhe kontinuitet kisha me qujtë muzikor në Kosovë. Edhe unë jam të mundu me vazhduat kontinuitet. Po afrove dhe i të fundit, po kam atë disa pytje tjera që përdu me përmend. Një andre juja është një serial muzikor. Dhe me thonë, është andre Flerën Bërsh Njohë e pot një serial muzikor. A ki fillu pun për të? Se i ki kërku ftesë publika ati krastës për me qenë pjesë e këti projekti. Po, i ku në kërku adit, dhe me thonë, publikisht me bo një serial muzikor. Kemi bisedu më rapa, sepse edhe ato e ka zonë pak e në befasi. Aja kërkesë. E kemi bisedu më rapa, sepse mendoj që ka nevoj publiku për diversitet muzikor, ka nevoj, ka njëherë me e kuptu edhe folklorin me e dëgju në formën e mirë, me e dëgju edhe hip-hopin në formën e mirë, edhe rockun në formën e mirë, edhe qka do që ka, qfar do zhari muzikori cili kriot në Kosovë, me sjellë në formën profesionale, me sjellë në formën e mirë, me sjellë dhe në formën që duhet edhe ne e dyta me u konzervua, ja me u rujtë, se na një send që nuk shquhemi është që nuk i rujmë sendet, nuk i shkrujmë, nuk i regullojmë formalisht si emri akordeve, kjo, du me thonë, kemi shumë shputje që janë normale për arsye telasheve që i kemi pasën këtë vend, mirë po tash nuk kemi mu arsye me thonë, oke, se s'kemi na nevoj me i rujtë, me i konzervu, me i ditë kush që ka bo, me i përmend ato punë, thjesht mi anis me i rujtë që me një moment me ditë edhe me umburë, sepse ne umburemi, po mi adhon thjesht kreditin edhe njerëzit cilë kam punu dherë në ditë sotit në këtë punë. Po në me folë pak edhe për portretin e familjes Bërsh Njohë, për në ashtë të bashkëshortë edhe dy vajzat, edhe një portret që realisht, kër ishe fotografit që i postan her pasere, janë shumë dashuri, nuk t'jene ato të vish për pos, po edhe reflektojnë për të imajët në shta. Po, unë e kam grunë Margaritën edhe dy vajzat Emën edhe Luisën, Ema është e vogla, Luisa është e madhja. Si familje jemi mundu
unë ju mundu, po dhe kretë familia jemi mundu mos me u ekspozu shumë para publikut edhe mos me reflektu diçka që nuk jemi. Jemi mundu me reflektu diçka që me të vërtet jemi edhe me të vërtet çka ne e njim vetën mrena familjes. Kemi arrit me rujt atë afërsi, kemi arrit me rujt atë dashni deri në këtë moment, e që besoj që ka me vazhdu. Jam i bindur në ajat pjesë dhe kemi dy vajzat mrekullueshme, Luisën edhe Emën. Luisa për momentin është në studime në Amerikë, Ema është në Milenium, në shkollë, klasën e 6. Jam i lumtur për të dy vajzat, sidomos për Luisën, sepse është moshë më të madhe, edhe jam i lumtur sepse është u mundu shumë edhe ajo për me punu, mi realizu andrën e vetë, e cila edhe andra saj ndërlidhet me muzikë. Po edhe nana tjetër s'ka pasi me qenë ndryshe, sepse edhe Margarita, po edhe Margarita është, do të thonë, profesioniste në fushën e muzikës, njëjtë edhe une, vetëm në Emën, edhe pse edhe Ema lum piano dhe shkon në shkollë muzikës për piano, edhe e donë muzikën shumë edhe ka një shije totalisht kretë tjetër prej neve, edhe nuk i dihet kur, mirë po gjithë se Ema në këqyrë neve si aliena. E përmeri Luisën është në Amerikë, është pjesë e shkollës Jay-Z's, ta është në Rock Nation, në Rock Nation. Po flasim për të si baba, po dhe si profesionist i muzikës. Si duket ata Luiza, ose ëndrat e saj, kur bisedonin pak, ato FaceTime tarë, se është përjetu një rukim tri. Pa, dhe që është ka qenë, Luisa vjetë ka pas fitu bursë në shkollën, në një shkollë në LA, në shkollën e Stargate. Stargate janë ndër producentat më të mirë në botë, do me thonë po flasim, janë njerës që e kanë zbulu Rihanna, që punojnë me kretë artistat më të famshëm në botë kanë punu. Aja ka fitu bursë atje 100% në atë program. Mandej, prej ati programit ka fitu bursë në Rock Nation, është në New York. Vetë fakti që aja po fiton bursë 100% prej një shkollës, prej shkollës tjetër, të regon që njerës po ja përkrahin edhe po e vlerësojnë talentin e saj që aja e ka. Nuk pethom unë, pethojnë ata. Do me thonë, aja më bënë... Ska shkumet një afshëm, Amerikë. Jo, ska shkumet një afshëm, do me thonë, nuk ka asë një shansë për me shku në atë pikë. Kështu që aja po më bënë shumë krenarë edhe mu edhe Margaritën, që Luisa me të vërtet është ka munduat shumë, është ka punën shumë për me realizu andrën e saj. O shumë e rëndësi që aja është të e bo me punë, është të e bo me mundin e vetë, me gjdo sen, normalisht që ne jemi mrapa atu mundu me kretë forcat që kemi me realizu andrën asaj, po kur po flasim edhe gjdo sen tjetër, po mundona edhe një sen me janë spjegu që muzika është proces, është rrug, nuk është sen i cilit i e kry një shkollë dhe mandej i ki kry një shkollë, i ki një diplomë dhe njësër kemi anis me punu. Është diçka që e merë kohën e vetë, është moment që ndodhë, po duhet njeri me qeni përgatitën, me u mundu dhe mu përgatit. Njëjtë e flasë, njëjtë e nësene, flasë edhe me Emën, po në ashta kjo është edhe një porosi dhe për të mi tjerë, është me të vërtet, unë ashtu e shra, zbashku me grunë ti me shofin që me të vërtet duhet me ishtu në pikën që ata me kuptu rëndësin e jetës vetë, jo me ishtu në diçka që nuk kanë dëshirë. Nga e është parë, kom dëgju, kom ledu, kom pëm filma, realisht, krime matë mdoja muzikore burojnë pre humbjeve edhe tragedive. E përbesoj, që gjdo njeri edhe jeta e Florën Bosniakut është balapacuna është ta me këto momentet matë pështira, momentet në ta sfidat jetës. A konë është ta nëj moment të ronë njetën e Florën Bosniakut për me përmbyllë në është ta komplet edhe këtë rëfim që kalon gjurëm të tim pak, që kanë diku të tim, nëse mundu me zbulu diqka, nëse ka diqka për këtyne dramave tjetës, nëse mundu me qujtë kështu. Po, absolutisht, po më nëj njerës ma të afert që i kun pas që i ri janë print. Edhe në mosh, edhe matritën, dhe më tonë i ki print se fillimisht i lidhën me print. Edhe humbja e dy printve, po sidomos babës në mosh shumë të re, aja ma kalon një gjithmon një ndjesi të zbrasis, sepse njeri u ka nevoj, deri me një mosh saktume, me i pas print offer. Jo për në jarë sytë, për krajsës e diqka, po veç aja dashnia që ta ofrojnë print, ose që ti nështë ta jo ofrojnë printve me një moment, të mungon shumë. Mua jam ka mungu, sepse, po thëm, e thashtë edhe në fillim të emisionit, baba ka ikë mjaftiri, edhe nuk ku mujtë
e shiu ndoshta afërsin, ngrohtësin që e kemi pas edhe disa vite më shumë. Ajo ka qenë një moment që me të vërtetë mua më kalon thjesht më kalon një zbrasti me vite të tona. Mirë po zbrasti më kanë përmbush mandej edhe nana, po mandej edhe familja ime me grun, me fëmijët e mi të cilët e kanë përmbushën në secilin aspekt, po edhe motrat edhe vllaj, domethënë derisa kom rrin moshën madhore, cilët më kanë ndihmuar dhe më kanë përmbush në shtatë mungesën që e kum pas të babës. Po normalisht edhe nana tjetër që zbon në asnjë mënyrë me anashkalu, është një shoqëni e jashtëzakonshme që ka me shumë njerëz, ka me shoqëni shumë të madhe të njerëzve të afërt, cilët në momente me të vërtetë më kanë gjetë të mira, të këqija, i kum pas shumë afër. Kam një rreth jashtëzakonisht gjan i përshëndes edhe ju them që të gjithë i du, me të vërtetë i du për shpirtit edhe njerëz cilët më kanë gjetë në momente të ndryshme të jetës. Pra për mbyll, kur e përmendem Florent Bashniakun e rrugtimin e tij, ka diçka që s'bën me lëm pa e përmend për në këtë rrethim, që duhet gjithçysh më cek. Po, nuk e di, po mendoj pak a shumë, ka çat shumë sende që është shumë vështirë me një emision me i përmend, sepse ka etapa të ndryshme të jetës time që unë kum kalu. Ka shumë sende që të binë në mend rrugës ose ngjarje të ndryshme të cilat ndoshta i ki harruar në një moment, po që të kujtohen në një moment tjetër. Tashëm ka ndodhur qofse më lejohet, qofse kemi kohë, një diçka që më ka ndodhur para një jave, është ju mul me hongër një diçka në një furë ku marr një kifle, një çaj, edhe kanë ardhur dy djem, po mendoj në mosh jo shumë tre, edhe po mflasin me jamë Florent Bashniaku si e tha, na të kujtojnë minor men, prej kishen Benidona, dikon ka Podijeva, para luftës, tha, ke pasim rena, tu kanë kërcnu policia Serbisë që kanë me t'i thy gishtat, kërë ju ki të regu që kime lujt në lumë në synthesizer. Edhe unë ju më him rena dhe ata e kanë pa, do me thonë. Unë i kisha arru kretat detaj që mu kanë kërcnu me t'i thy gishtat e nese në kanë reqa s'na kanë bo. Mirë po do me thonë që ka momente për fatë mirë që kësi momentet këqia në cilat kemi kalu, jonë harru edhe mos u këthefshin kur mo, po ka shumë momentet mira cilat e njeti kum kalu, edhe shpresoj që pëllojmë për naj emision tjetër. E ta që shpillim, nuk në amrin me një emision, do një seri pak të emision e shrapime që prejnë Bashniakut, këna cimet pas në emision të unë për gjithë rapimin tërë, pa im dhej për ato që ka jep artit të muzikës shqiptare. Pa Me rapimin e Florent Bashniaku dhe përfundojmë edhe epizodën e kësaj jave në KYM nuk ka nevojë për prezantim. Zinxhiri të rapimeve do i shtohet të tjerë javën tjetër. Deri atëherë mirëmbetje.